Marveshja me Bechtel dhe Enka ka një nivel të caktuar të besueshmërisë, andaj dokumenti nuk mund të publikohet, thot kryeministri Dimitar Kovacevski. Nuk tregon nëse brenda marveshjes për ndërtimin e korridoreve 8 dhe 10D ka dispozit me të cilën parashihet obligimi për 60 orë pune në javë, që ky konsorcium të mund të realizojë 23 kilometra në vit. Në të kundërt të shteti duhet të paguajë shumë amaramendese për pika penale. Da se ovozmoži, samo za ovaj projekt. Да има 60 часовна работна недела, што значи дека повеќе пари ќе останат во државата, секој работник кој ќе се согласи доброволно, бидејќи никој нема да биде присилен да работи 60 часа, ќе добие според колективен договор и закон за работни односи платено прекувремена работа и плюс 50% за работа во недела. Për ndryshimet e ligje që do të mundsoj pun 60 orë në javë, ende nuk ka filluar debati në kuvend dhe në këtë fazë mund të tregohet se janë bllokuar me mbi 1.100 amandamente nga Levica, 2 nga VMRO DPMN-ja dhe 3 nga VMRO Popullore. Pyetjes në rast se miratohen ndryshimet e ligjit, nëse presidenti Stevo Pendarovski do ta nënshkruaj dekretin ose do të vendos veto, ai tha se për këtë do të vendos pasi të shqyrtoj këto ndryshimet. Кога ќе ги донесат законите во конечна верзија, кога ќе ги изгласат во парламент, тогаш ќе седнеме со мојот правен тим, ќе видиме дали има основа за такво нешто. Инаку обично во однос на подпишување на декретирање, како е велишне, укази за важење на законите, обично не примам совети од никого, најмалку од политичките партии. Nga VMRO do pëmëne thonë se marvesha e nënshkruar është dëmshme dhe mund të ndodhë që në gjdo muaj, shtetit të duhet të paguaj penale nga 2.1 milion euro. Според документите кои излегува во јавност, владата ќе треба да плати 53 милиони евра како пенали за неовозможување на 60 часовна работна недела во рокот 45 дена од подпишувањето на договорот помеѓу владата и Бехтел и Енка. Дополнително, секој месец владата ќе треба да плаќа над 2,1 милиони евра повеќе на име пенали додека трае изведбата. Конзорциуми американо-турк Бехтел дhe Енка парашие që me 22 прил ти филој пунат për ndërtimin e 4 autostradave të koridorit 8 dhe 10D. Si pas marveshjes, ndërtimi do të kushtoj rrëth 1.3 miliard euro, ndërsa fati për realizimin është deri në fund të viti 2027.